Faleminderit Drilloni, faleminderit orkestra, faleminderit. Jemi kthyer në pjesën e dytë, shikues të nderuar, është momenti që t'i falenderoj sponsorët e emisionit. Fillojmë me Albi Mall, qendrën tregtare mbi 250 brende të ndryshme ndërkombëtare e vendore, vendi që na ofron shumë duke na sjell botën në Kosovë. Na ka mësuar që të kalojmë kohë kualitative me fëmijët dhe shumë çka tjetër, por më së shumti ne jemi mësuar me Albin. Aktivitetet shumëta po vazhdojnë në Albi Mall, shtrumfat çdo ditë janë aty, ndërsa ju keni mundësi për t'i takuar, për t'u fotografuar dhe për të parë historinë e tyre për gjatë viteve. Albi Mall është vendi i familjes suaj. Faleminderit shumë. E falenderojmë edhe Golden Eagle që është lider në Kosovë për pijet energjike më të mirat në vend dhe në rajon dhe është simboli cilësisë dhe shijes së përkryer. Golden Eagle është brendi kosovar që produktet e veta i eksporton në më shumë se 30 vende të ndryshme në të katër anët të botës. Faleminderit shumë kompania Frutex. E falenderojmë ujin Rugove, vazhdon të jetë me ne. Ne gjithmonë kemi nevojë për ujë të shëndetshëm. Kompania Rugove përmes ujit na e sjell natyrën e bjeshkëve të Rugovës brenda shtëpive tona në Kosovë apo kudo që e konsumojmë. Uji Rugove sjell tek ju pamjen më të re të ujit me dizajnin unik nga letra, materiali i cili riciklohet dhe e ruan ambientin. E pifshi për shnet. Faleminderit shumë uji Rugove. UPay Card është kartel prepaid Mastercard pa llogari bankare, pa mirëmbajtje mujore, pa provizion. Përdoret për blerjet në çdo post, si dhe për blerjet online brenda dhe jashtë Kosovës. Ndërsa ju duke blerë me UPay përfitoni bonus apo cashback sa herë që blini në biznese të cilat kanë marrëveshje me Western Union. Faleminderit shumë Western Unioni. Patos është lideri shijes. Përsëri vjen tek ju për t'ju befasuar përmes lojës së madhe shpërblyese me shije të ndryshme, Patos, Patos Rolls, Patos Pizza, Chili, Paprika dhe Classic Salty kur s'dojnë me undal. Bëhuni pjesë e lojës shpërblyese nga Patos me vendet më të bukura në Kosovë. Provo, Patos shijo dhe durata të shumta gëzo. Faleminderit shumë Patos dhe Perfeta. E falenderojmë Agjencinë e Fluturimeve Euroair Direct. Udhëtimi nga Gjermania për në Kosovë apo anasjelltas nuk ka qenë kur më i lehtë, ndërsa Euroair Direct është i përkushtuar t'i ofrojë klientëve të vetë përvojën më të mirë të mundshme të udhëtimit. Pavarësisht arsyes së udhëtimit, Euroair Direct është zgjedhja juaj përfundimtare për udhëtime pa probleme. Në çdo kohë, vetëm me Euroair Direct. Faleminderit shumë. Dhe në fund, si gjithmonë, e falenderoj Gjioks që sa herë jam në Libero më furnizon me këpuca, me Gjioks edhe këmbët tuaja marrin frym. Faleminderit shumë të gjithë sponsorve. Do të vazhdojmë tani emisionin. Mysafiri i kësaj pjesë të dytë të emisionit është njëri nga personazhet e rëndësishme që ka kontribuar shumë dhe në shumë mënyra në rrugën e shtet ndërtimit të Kosovës. Që nga deklarata kushtetuese Dykorrikut 1990 e deri tek hartimi i kushtetutës së Republikës së Kosovës. Ai ka qenë njëri ndër themeluesit e Partisë Demokratike të Kosovës, ku ka pasur një karrierë të pasur politike si deputet dhe si ministër. Kam kënaqësinë që ta ftoj në studio profesorin Arsim Bajrami. Profesor, mirë mbrëma, mirë se erdhe në Libero. Mirë mbrëma, faleminderit shumë për pjesën. Kënaqësi që të kam këtu. Para se të flasim, ne kemi përgatitur një kronik me disa prej fakteve biografike tuaja. Ta ndjekim dhe kthehemi në studio. Do të thoja është në gjenezën e ndërtimit të një sistemi funksional demokratik dhe sistemi pluralist shpesher. Arsim Bajrami u lind më 19 mars 1960 në fshatin Medvec të Lipjanit. Ai në rrugën e shtendërtimit ka dhënë kontribut të madh për Kosovën. Arsim Bajrami ka qenë pjesëmarrës në delegacionin zyrtar të Kosovës në konferencën e Rambujes në cilësinë e ekspertit juridik. Gjithashtu ka qenë pjesëmarrës në hartimin e të gjitha akteve kushtetuese nga vitet 1990. Duke përfshirë kushtetutën e Kaçanikut, kornizën kushtetuese për vetë qeverisje të përkohshme dhe kushtetutën aktuale të Republikës së Kosovës. Zotri Bajrami ka dhënë kontribut të madh edhe pas luftës, duke qenë deputet në Kuvendin e Republikës së Kosovës në disa legislatura.
E gjithashtu, hartues dhe bashkëhartues i shumë akteve të rëndësishme ligjore dhe nënligjore në Republikën e Kosovës. Ai ka dhënë kontribut edhe në fushën e arsimit, duke qenë minister i arsimit. Arsim Bajrami është profesor në Universitetin e Prishtinës, gjithashtu në kolegjin AAB. Arsim Bajrami ka qenë profesor në Universitetin e Prishtinës, ndërsa tani më është profesor në kolegjin AAB. Vlen të potencuohet se gjatë viteve 2007-2010 ishte i angazhuar edhe si minister i administratës publike në qeverinë e Republikës së Kosovës. Kontributi i tij nuk ka qenë vetëm për Kosovën, meqense ai kishte eksperjenca profesionale ndërkombëtare. Në vitin 1998 ishte bashkëhartues i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë e gjithashtu konsulent gjatë hartimit të marrëveshjes së Orit në Maqedoni. Profesor, to ishin disa nga angazhimet tuaja publike. Sot ka qelluar që jemi në 12 qershor. Është një ditë e shënuar për vendin ton. Folëm edhe me të ftuarit e pjesës së parë për këtë ditë. Duat diku ke qenë më 12 qershor 1999. Këtë gjeti ky 12 qershor? Faleminderit Resul, juve dhe gjithë shikuesve të televizionit ATV, urime dita qëllimit. Faleminderit shumë. 12 qershori është një prej datave historike për Kosovën. Aso kohë unë pas këthimit nga Rambujeja, me njerë jam angazhu nga Ushtria Shërbimtare Kosovës, sektori drejtorisë politike, ku kam pas për detyrë të draftoj programin politik të UÇK-s, në mënyrë që UÇK-ja të pranohet si një partner kryesor negociator, edhe pse pranimi juridik, apo edhe faktik ishte bënë në konferencën Rambujes, për shkak se ato 4 pjestarët e UÇK-s ishin faktor kryesor dhe zoti Thaçi ishte edhe kryesuesi delegacionit. Kishte një marrëveshje me rastin e kthimit, para një marrëveshje që një pjesë e delegacionit të kthehet në Kosovë, një pjesë të shkon në zonat e lira. Atëherë unë kthy bashkë me delegacionin në Prishtinë, bashkë me presidentin Rugova dhe antar tjerë delegacionit, derisa 4 përfaqësues të UÇK-s janë kthyer në zonat e lira. Ne kishim një plan evakuimi, Resul, sepse ne në Rambuje morëm kërcënimin me arrestim, madje edhe me vrasje. Vetë ish presidenti sërb Milan Milutinović na u kërcënu se momentin kur ju ktheni, ne do t'ju arrestojmë dhe ju do t'paguni për bombardimet e NATO-s. Kishim një plan evakuimi, ishte një plan i përgatitur. Madje dy qeveria franceze dhe amerikane na ofruan që ne të punojmë qoftë në një shtet tjetër, në Amerikë apo në Francë dhe nga ato ta drejtojmë luftën, sepse e dinin se shumica prej neve do të arrestoheshim ose do të vriteshim, që ndodhi me akademik Femi Agani. Mirë, po ne jemi kthy dhe ai plan ka qenë i përgatitur që ne të evakuojmë në momentin kur ne ose arrestohemi ose vritemi. Atëherë unë jam kthyer në banesën time në Bregun e Dilit dhe mas 2 ore policia ka ardhur të më arrestoj, siç ka shkuar edhe te antarët e delegacionit edhe te presidenti Rugova. Po për fatin e mirë kam lëvizur më njëherë nga banesa me sugjestionin e shumë shokëve që mos rrin banesë, okay. Pra banesa për ballë shkollës Ismail Qemali dhe pastaj kolegët nga Maqedonia, Arben Xhaferi, pra lideri i shqiptarëve aso kohë, ka organizuar një grup të studentëve që mu me njëherë më kanë evaku dhe më kanë qitë në Macedoni dhe pastaj kam shku në Tiran ku si shtash kam udheq drejtorin politike bashkë me zotin Thaçi dhe mendimin e presidentit të Republikës Shqipërisë zotit Recep Mejdani, ministrit e jashtëm Pascal Milo dhe ministrit e mbrojtjes Sabit Brojka, ne kemi pas takime të panumërta me ambasadat për treguar se çfarë është qëllimi i luftës së UÇK-s, sepse mos harrojmë jo gjitha shtetet pranonin si një ushtri, madje kishte edhe kualifikime, dhe kam hartu programin politik të UÇK-s, të cilën edhe kam botu në një prej librave të mija, pas cilët UÇK-ja është pranu si faktor politik dhe kanë fillu bashkëpunimet e shumë shteteve. Sepse qeveria amerikane kishte vendosë bashkëpunimin edhe më herët. Mund kujtohet takimi me ambasadorin Hill në një fshat të Drenicës, kuraj i pari takoj ushtrin qëllimtarë dhe pruri një projekt që ne refuzum, një projekt e një gjusëm autonomie, pastaj vizita e ambasadorit Holbrook në juni, ku de facto qeveria amerikane vendosi kontaktet e pare. Në me thonë, 12 qershorit ka gjetë në Tiran në detyr si... Dhe ne jemi këtë pastaj si grup dhe
Asta e menjëherë kemi marrë detyra të reja të punojmë në vendosjen e rendit dhe në prurjen e akteve të para. Jam angazhu menjëherë në këshillin e përkohshëm administrativ, bashkë me Bernard Kushner, ku kemi vendosë rregulloret e para, pra kemi mbulu pakat vakumin dhe kaosin juridik sot, që ka ekzistuar. Sot, 24 vjetë nga ajo ditë, a është Kosova ajo që e kemi menduar atëherë? Ndoshta është pyetje klishe, mirë po është pyetje me cilën duhet përbalemi ne. A është ajo Kosovë për cilën është luftuar? Mendoj se ëndrat e gjithë atyre që u sakrifikun për Kosovën, veprimtarve, me shekuj ndoshta, apo sidomos të luftarve të luftës së fundit të UÇK-s, martirve, është realizuar, sepse praktikisht amaneti tyre dhe martirizimi tyre ka rezultu me krimin e shtetit Kosovës dhe me pavarësinë e Kosovës. A jemi një shtetë perfekt? Nuk jemi. A jemi në një situatë ku themi që është kry? Shtetë ndërtimi nuk jemi, kemi edhe shumë sfida, sepse pavarësia dhe shtetë ndërtimi sfidohen dhe ne po sfidohemi edhe me tendenca ndoshta që të detyrohemi ndoshta për të bërë kompromise që do të dëmtojnë esencialisht shtetësinë dhe pavarësinë e Kosovës. Natyrisht ne duhet të ruajmë një vlerë të përhershme, ajo është bashkëpunimi me partnerët ndërkombëtar, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me NATO-n, me aleatet e tonë, sepse edhe shtetë ndërtimi dhe pavarësia jonë është një projekt i përbashkët. Sa është projekt vendor dhe rezultati i luftës tonë, aq është edhe projekt ndërkombëtar, sepse bashkia ndërkombëtare ka bërë një gjë fenomenale, ka bërë një moment historik kur ka vendosur të pranoj pavarësinë e Kosovës, ta mbështet pavarësinë e Kosovës dhe ta mbështes Kosovën derisa të ndërtojë institucionet e veta. Kështu që proceset historike janë kry, sfidat janë, është aftësia jonë si shoqëri, si politikë, si klasë politike që të përballemi me këto sfida dhe praktikisht të ndërtojmë shtetin tonë, ta kompletojmë shtetin tonë, të hapim rrugën e subjektivitetin ndërkombëtar dhe ta përfundojmë këtë konfliktin shekullor me Serbinë, sepse konflikti ynë me Serbinë është për momentin konflikti më i madh në Ballkan dhe gjithsesi të jemi të vendosur që mos të bëjmë kompromise tjera, sepse kemi bërë mjaft kompromise edhe kur e kemi shkruar kushtetutën, edhe kur e kemi shkruar deklaratën e pavarësisë, dhe serbet e Kosovës janë pakica më e mbrojtur dhe më e favorizuar në Bashkimin Evropian. Profesor, faleminderit shumë. E dini, formati i emisionit ton është libero, pra do të flasim edhe për aspekte të jetës suaj. Kur përmendet kushtetuta e drejta kushtetuese, të gjitha ata që kanë përfunduar juridikun, ju kujtojnë juve, po edhe më gjërë në përgjithësi kosovarët për kushtetutën kur flitet ju, kujtojmë juve. Ama, ku ka nisur profesori Arsim Bajrami? Nga Vjenë? Cila është familja e ti? Cila është origjina? E kishim një fotografi shumë të vjetër, nuk ju ka parë askush më të vogël, themi, më fëmi se në këtë fotografi juve. A është kjo fotografia që e keni më të vjetërën? Po, këtu jëmë bashkë me prindë e mi, babaj nuk jeton më, a i në moshën 57 vjeçare ka vdek, ka qenë arsimtar, ka qenë pësus, dhe duke qenë idealist i arsimit edhe mund ba kalon e emnin Arsim. Arsim. Edhe u bërë minister i arsimit. Po. A i ka qenë doajen i arsimit, unë kam vazhdu punën e ti, sepse tani po i bëj 42 vjetë si profesor, si më dhëndës. Puna i me parë, fillon vitin 81, kur si student i ri, pra pas 3 vite, sepse kam baru fakultetin për 3 vite, kam qenë studenti mëj mirë i gjeneratës, dhe qyshater jenë pranuar mësim dhëndës dhe vazhdoj edhe një vjetë gjysë dheri të pensionimi, pra një jetë të tërë kushtuar arsimit, jo vetëm unë, po edhe 10 antarë të familjës sime janë përkushtuar në arsim, disa doktora shkencës, profesora, do më tonë jemi një familje që në një mjërë ka vazhduhe traditën e prendve tonë. Persona tjerë në fotografi? Është nana, është motra, do më tonë tash e kemi vetëm nanën, tre vlazën dhe një motrën. Kur këthejemi prapa në kohë, me gjithë se baba juaj ka qenë arsimtar, ka qenë në arsim, nuk ka qenë e letë shkollohëshit. Keni pasur vështërsi, shkolla largë, udhëtimi, gjendja ekonomike nuk ka qenë më e mira. Si e kujton atë periudhë? O, kemi qenë një familje varfër. Babaj me një pension ka qenë me pension invalidor, menzi që e mbanë të familjen. Ishim tre studentë, atër ka qenë fështirë, jetonim fshatë. Po për fatin e mirë, unë në vitin e parë fitova bursën e universitetin, që ishte sa një pagë mesatare,
dhe pastaj me bursën time un paguja biletën mujore të udhëtimit, por dy vëllezërit e mi bleja ushqimin dhe në ato kushte do të thonë jemi rrit, por kemi qenë jashtëzakonisht të përkushtuar në arsim. Të tre vëllezërit kemi qenë studenta shumë mirë dhe jemi shkollu me një sakrificë familjare, sepse nga një familje varë, por është dhështë gjithka të arrish vetë, pa ndimin e kërkuj. Pra, kur të keni qëllim, kur të keni kauzë, mund t'ja dilsh, që ofse je i vendos dhe përkushtosh asaj. Po, ju e keni patur një barë që të përkujdeseni për gjithë një familjë, në një mënyrë, po, pas vdekjes e babait, atëherë vllai i madh ishte 2 vjet para meje në studime, dhe ne jetonim me ato kushte çfarë jeton shumica e popullit Kosovës, por sot mund të themi që jemi një familje realizuar, sepse kemi disa doktorat shkencës, kemi pothuajse komplet një familje të madhe që tërësisht është kushtuar, ju ka përkushtuar arsimit, edukimit dhe ngritjes profesionale. Arsimi nuk është i lehtë, ha? Më thënë është prej profesioneve me shumë pasion, por edhe i vështirë. Si është ti jesh profesor, kaq vite profesor? Po, është puna më e mirë e mundshme. Unë kam pas edhe profesionet tjera i përmene në reportazhën që ke punu ti, kam pas përgjësi të ndryshme shtetërore. Po, ti jesh mësues i mirë, arsimtar i mirë dhe profesor i mirë është gjëja më e shajtë, sepse ti në një mënyrë edukon të rritë, në një mënyrë keni mision edhe human, dhe kur shef produktet e tua, për shembull tash unë po shoh liderat, për shembull, po leadershipin e Kosovës, kanë qenë studentat me, dhe ajo është satisfakcioni për një mësimdhënës. Kur shef se sot studenti i ti është bërë kryeministër, është bërë ministër, është bërë deputet, është bërë president, kryetar i gjykatës, atëherë ndalesh edhe kujtohesh, ja ka vlejt kjo punë 44 vjeçare, sepse ke kriju njerëz që i dalin ballë detyrave shtetërore dhe që marrin përgjegjësi udhëheqje. Pra, tani nuk është më ai perceptimi për arsimin çfarë ka qenë përpara. E mësuesi përpara ka qenë diçka i shajtë. Për shembull, baba im kur ka qenë mësues, mua më kujtohet, i tërë fshati bënte orarin cilën ditë do ta marrin ngosti. Dhe bëj regjist i rani kush do ta marr mësuesin në fshat. Këtë fshati mobilizoi për ta ndihmuar mësuesin. Sot pak është degraduar kjo, për shkak këtij tranzicionit ndoshta konfliktos që kemi, po mendoj se do vije koha se do ta kuptojmë si shtetë që investimin në edukim dhe në arsim është gjëja më e mirë që i ndodh një shteti, sidomos neve, duke pas parasysh se kemi një gjeneratë e re, kemi një popullsi të moshës e re dhe investimin në edukim është diçka që na kthehet si familje, si shtet dhe përgjithësi krijon një prosperitet përgjithshëm. Kur e kujton veten si student dhe veten si profesor, mund ta bësh atë dallimin, atë krahasimin, çfarë ishte atëherë dhe çfarë është tani Arsim Bajrami? Te po ta tregoj me qenë se përballem. Kur kam qenë unë student vitin 78, domethënë, kur kam marrë Prishtinë, do shta era dytë që kam marrë Prishtinë. Domethënë, s'keshe mundësia. Një herë shëtitje, po, edhe tani më regjistrova më tepër. Dukej se unë kam marrë gjithçka që ju më hinë në fakultet. Por, profesorët e mi, për mu ishin shajtë, dhe kur takoja e profesorin tim në rrugë, profesor Gazmendzajmin dhe profesor tjerë, unë nga respekti që kisha për ta, unë lakoja rrugën që mos atakoj sepse turpnohesh, asi qka do t'i flasë, do me thonë ka pasë. Kurse sot, ka ndru korët, sot jemi në kohë moderne, në kohën e digitalizimit, ku ne me profesor jemi kolegë, bashkë bisedojmë, pim kafe bashkë, do me thonë kanë ndru gjërat, por mu më shumë pëlqenë ajo koha e vjetër ku ka pas respekt profesori për studenti për profesorin, por ato kanë qenë kohë edhe të një idealizmit kombëtar, apo të një lumizmit të fare kemi pas. Tani si kur studentët nuk e kanë atë idealizm të atëhershëm? Po, këtë tranzicioni konfliktos që kemi ndoshta i ka qitë gjërat në rënd dytë, por mendoj kemi një gjenerat mirë, tash jetojmë në shekullin 21, jemi në vitin 2023 dhe nuk kemi nostalgji për të kaluar, por du të ecim për para, kemi një gjenerat digitale, një gjenerat që sot nga një laptop, nga një telefon, ka qasje në gjithshka, merë informacionin, por gjithshka dhe këto janë trende që edhe tri tanë janë, i kanë rok me ko dhe kemi një rini jashtëzakonisht inteligjente, cilës në qofë se i hipet edhe mbështetja, do të mund të jenë barabartë dhe do të na bënin krenar me gjithë kolegët e ty në anën banë botës. Faleminderit shumë, profesor. Tatë që nga familja juaj
është investuar në arsim dhe gjithë jeni shkolluar, disa doktor shkence e të tjera e tjera. Po familia juaj e ngusht, nga se përbëhet... Tani keni qitë një fotografi që gjithmonë mu më shkakton nostalgji, sepse në fotografi është bashortja i me ndjerë, Ketja, me cilën nga viti parë kemi qenë kolegë, kemi nda një bank bashkë, një fletore bashkë, kemi nda një liber bashkë nga viti 78. Më vonë jemi feju dhe martu, nuk kemi qenë veç bashort, po kemi qenë shok, por për fatin tonë të keqë dhe tragik, ajo u identifiku me një smundje shumë të randë në vitin 1994, pikrisht ditën e promovimit tim si doktor shkence, ju paraqita ajo smundja më e keqe e mundshme, dhe pas 11 vjetë betej me një kancer shumë të rënd, ajo u dërzu, po u dërzu e duke mos u gjynizu asë njëherë, dhe nga i moment familia jonë sikur e ka hup gëzimin, sikur e ka hup buseqen, ato është vajza ime, Marigona, tani ajo është në Islandë, tani është rritë, është bë një vajzë shumë e zuar, një vajzë shumë e zuar, jetonë bashkë me burën e saj në Islandë, ku bë një karierë profesionale, ka kryar masteri në Angli, në Sheffield, dhe sot në aboneve krenarë, sepse ka djetra shpërblime dhe falendrime për punën profesionale që e bënë. Zjalim këtu poshtë kushtrimi, që ka qenë një kohë profesor në shkenca politike, aktualisht punon në ambasadën Gjermane. Ajo është i martum, ka dy fmi, Bora, që tani po i bënë 13 vjetë dhe mali, dhe sigur, na u ka këtu përseri gzimin familje, mirë po, pikrish në momentet kër ne morim banesën, banesa fundit që kanë da universiteti viteve 90 jeta, para se të në largon për i pune, e mora unës, si pas rezultateve, dhe erdi koha që të regulojmë pak jetën, në ndodhi kjo tragedia dhe pak a shumë nga që reguloj pak jetën, por jetë a vazhdonë, pas ta ju më kam bërë dhe martesën e dytë, dhe me martesën e dytë e kam përseri një djallë, është Argjenti që tani ka 10 vite. Jeta na sfidon dhe na përballet dhe me momente të tilla, me rëndësi është t'i keni kujtimet e bukura dhe sigurisht edhe fëmijët, frut të asaj dashurie që ju keni për bashkëshorten, ish bashkëshorten tashmë të ndjerën. Faleminderit shumë që e kujtove këtu për ne. Ndërkohë, keni qenë shumë i angazhuar edhe në politikë. Dy nga fotografit që janë momente të rëndësishme, cilat do doja që ju t'i shpjegonit, po, fotografia parë është dita ime ma e gëzuar njëtë. Është dita e shpalljes pavarësisë, është dita historike, dita grupolin të shteti, dhe është dita ma e gëzuar për poplin shqiptarë të Kosovës, sepse gjithë e kujtojmë atë fotografi historike. Fotografin e dytë jam bashkë me dy miqet e mi, Zotin Hashim Thaçi dhe Kadri Beseli, me cilët praktikisht më shumë se dy dekada kem punu bashkë nga dita parë, Zotin Thaçi e kam pas edhe student, a i ka studiu historinë, por unë histori kam ligjeru lëndën sistemi politikë bashkë me profesorin Ukshin Hoti. Profesori Ukshin Hoti ishte ligjeru, së në ishte asistent, por momentin kura ju arrestu, unë me sugjerimin e ti e mora Atlantë. Pastaj me te kemi punu në universitet sa ishte ai prorektor student, pra si student i angazhum ishte dhe prorektor, dhe nga momenti kur ai ju ka bashkan gjitë UQK-së, unë kam qenë gjithmonë me te, duke i ndihmu, duke i asistu, bashkë kemi qenë Rambuje dhe pastaj bashkë edhe kemi nda gjithka në proceset e shtëndërtimit, deri në momentin kur ai u arrestua në këtë gjykimin që po i bën tash gjykata speciale, është Zoti Kadri Beseli, po ashtu një prej liderve shumë të fuqishëm të Kosovës, një njeri shumë i sinqertë, një udhëhec shumë i mirë dhe është me katë që Kosova nuk e ka këtë njeri në këto kohë, një zë i urtë, një zë pragmatikë që do t'i ndihmon të shumë Kosovës. Pra janë dy mishteme me cilët kemi formu partinë demokratike, unë kam qenë në nënkryetari parë dhe kam qenë profesori parë që ju ka bashku partijës demokratike, sepse atër një partije dalën nga lufta kishte nevoj për profesor, për intelektual, në mënyrë që kjo parti nga logika e luftës të kaloj të logika e shtëndërtimit, ku regullat e sjeles në rojnë, sepse në luft të e ke atë frymën ushtarake, atë frymën e komandantave, kurse në pasht, në shtëndërtim, të dush me ndërtu kulturin shtetërore dhe dush me ju përstat proceseve të shtëndërtimit. Pra janë dy mishtemi me cilët ne kemi punu bashkë për tërit e dita e shpallës e pavarësis. Ju e dini që Zoti Thaçi
e pat fatin historik që edhe ta udhëheq procesin e Rambujes, të themeloj trupat mbrojtjes të Kosovës, të gati të udhëheqë edhe procesin e Vjenës, por edhe të jetë akteri kryesor në shpallin e pavarësisë, sepse ai lexoi deklaratën me cilën u shpall Kosova shtet sovran dhe i pavarë. Për te angazhimit politik, aspektin njërzor, si janë këta dy persona në raport me ty? Qo, unë kam da ditë të tëra me ta. Me Zotin Thaci në Rambuje kemi da gati një dhomë. Ka pas momente të shtira, të rana, nuk mundis me marrë me mend qëfar përgjësia është kur dush me vendosë për kombin. Unë në një liber që kam botu e para 2 vjetë, jo këtë fundit, kam treguar qëfar... Shamëll diku sot pëse ju kanë zbarë flokët ka shpejtë, sepse mund të ishini një fotografi para 4-5 vjetë i ka flokët e zeza. Flokët zbardhen prej stresit, prej presionit ndërkomtar, dhe nuk ka qenë letë për to në Rambuje, e thanë edhe panelistës që i pate për para, nuk ka qenë letë për shamëll me pranu një marveqe që sishte pavarësi e pastor, e sidomos një marveqe që e kishte atë klauzolin e shpërbërjes e UÇK-s, e demilitarizimit, e dorëzimit të armëve, me sa mund e këshin formu UÇK-n, me sa njerëz ishin vrarë duke shku për Shqipni për të marë armë. Dhe për njerë menje në shkrim, u desh me në shkru. Dhe kër e pyqë që a thasin të farë ke, pse ke stres, a tha si është kjo histori ka që pa drejt, me nëzje kemi ban një ushtri, sa njeri ka vdek, dhe tash po duhet me e nënshkruve demobilizimin u që kështë, po për fatë mirë, a i nëzori pastaj trupat mbrojtjet Kosovës. Me të dytë, me tha që në kam më shumë përvoj, një njëri vendosun, një njëri guzim shumë, një njëri pragmatik, një njëri pasor, sot da i po akuzohet për gjëra këtë kota, po me rësi është Kosova me tha që në tha që i ka rritë të kryoj qëtësin Kosovë, të kryoj stabilitet, të i përkra pakicat, të i përkra komunitetet, ka reflektu pozitivisht në stabilitetin e Macedonisë, dhe në një mënyrë dhe në Lugin, është bërë një lider i shqiptarve që praktikisht ka ndërtu paqë. E sot të akuzosh këtë për krimet e supozuara, është vërtet diçka shumë e dhimbshme, sepse është një përpjekje për ta rishkruar historinë dhe për ta demonizuar komplet ushtrinë qëllimtare. Kurse Katër Veseli është një njëri shumë i sinqertë, një njëri besimtar, besimtar të familja, besimtar të Zotin, një njëri shumë i sinqerë që pashtu ka pas një rol shumë të rëndësishëm, por unë pa marë parasysh sfidën në cilën po kaloj, unë besoj në një si jurist, si profesor edhe i ty në besoj që do të ketë një gjykim të drejt, ata do të vuajnë, ata do të vuajnë sepse në moshën matë mirë, kur ata do të mishu frytët e lirisë, ata qëndrojnë të mbyllur. Ta jo në moshën 50 vjeqare. Mosha 50 vjeqare për dikun është mosha më e mirë. Nuk është asë moshe pleshrisë, asë e rinisë, ku njeri e shion jetën. Dhe këta ta është të rinë të mbyllun atje, po banë 3 vite, ndoshta do të rinë edhe 5 vite, po i hubin vitet matë mira tjetës, dhe nuk po i shilojnë një rinë, vërtet është një padrësi, por thelësisht besoj që do të rinë të argumentojnë pafajsin e tyne, pafajsin e UÇK-s, do të hjekin gjitha hipotekat ndaj shtetet dhe luftës Kosovës, apo si shtojnë Amerikanët, do të hjekin rrët e zeza mbi qiellin e Kosovës, dhe do të kthehen si të pafajshëm dhe në këtë mënyrë do të mbrojnë historinë tonë nga rishkrimi dhe do të mbrojnë të vërtetën se ushtria shkrimtare të Kosovës ka bënë një luftë mbrojtëse, një luftë shkrimtare dhe jo një luftë fare që ndronë në akt akuza po së fare i fabrikohet nga Rusia dhe Serbia për mes një raporti që ka bërë Dikë Marti që praktikisht është një raport që ka tentuar të rishkruaj komplet historinë e luftës sonë. Profesor, kur ju kujtohet që në karjerën tuaj edhe në nënshkrimin e keni vendosur tek deklarata e pavarësisë si deputet, po pashtu edhe keni nënshkruar kushtetutën. Këto dyja lidhen me njëra tjetër, në cilat bën më shumë emocione kështu. Faleminderit shumë, unë kërkoj edhe ndjesë edhe prej audiencës këto dhe publikut që po flasë pak për veten, po është... Jo, për vetet kemi thirë me fullë. Unë quhem i realizu momentin kur... Për mu ka qenë fatë që jetoj në kohë që unë të nëshkruaj deklaratën e pavarësisë. Nuk ka gjë mas shajtë se ti ta nëshkruaj një dokument që jetoj 100 vjetë. Ta është për shemë të Shqipni, mas 100 e sa vite pavarësi, po përkujtohen firmëtarët e pavarësisë. Ma dhja ta kanë pru një liqë, rësullë. Parlamenti, kuvendi i Shqipërisë, me rastën e 100 vjetorit, pavarësisë ka pru një liqë ku ju ka dhe status shtetëror firmëtarëve të pavarësisë. Unë së po thëmë gjë me bo për neve,
Po mas po, 100 vjet është ENS apo. Është një moment historik, pra në shkrimin e deklaratës pavarësisë te kushtetuta, ju e dini se unë i kam zanat shkrimin e kushtetutave, kjo është kushtetuta e 5 po shkruaj. Është e para ajo Kaçanikut, e dyta është te kushtetuta e Shqipërisë, korniza kushtetuese, kushtetuta aktuale dhe pastaj kanë bërë edhe amandamentet me cilën e kemi përfunduar mbi kyrin ndërkombëtare. Pra është fat historik. Është fat un për vete me këto dy procese mendoj se kam qenë i bekuar prej Zotit. Që kam pas rastin kur unë i nënshkruaj këto akte un në një mënyrë i nënshkruaj namën popullit të Kosovës. Namën qytetarëve të Kosovës dhe meritat për këto procese janë të popullit të Kosovës, i cili ka paguar një çmim shekullor shumë të lartë për më ardhur deri te ky moment. Kështu që janë momente që do t'ja vlë, do thoj amanet nipave, stërnipave që të kujtojnë se lindja e këtij shteti s'ka qenë as pak e lehtë. Ju e dini se kam bërë edhe një libër për gjenocidin, ku në një mënyrë kam dashë t'i tregoj gjeneratave që vinë se çfarë çmimi ka pagu populli i Kosovës për lirinë që sot po e gëzojmë. Kemi një fotografi tjetër, në cilën është një person duke e ruajtur flamurin e Kosovës. Çfarë të kujton kjo fotografi? Po, ai person i mbrapa është studenti im i shkencave politike, zoti Ilir Gashi. Edhe apo na shihni pak të tret këtu zotin Xhavit Halit, Jakub Krasniqi dhe un po jemi disi të habitur. A din pse jemi të habitur? Për herë të parë kemi pa flamurin. Domethënë kemi shpall pavarësi, kemi shpall shtet, po se kemi ditë cili është flamuri. Dhe për njerë kërë ka hinë sale, kemi pa, as kemi ditë a mu gëzuk shumë, se së është flamuri ku që zi, a mu idhnu shumë. Fillim me thot drejtë nga ka arë pak si që ditë shumë. Ok. Se në djenat kanë qenë me flamurin ku që zi. Po sot kjo flamur... Sot kjo flamur po nga bën krenar. Po nga bën krenar, sepse po i shojmë tri tanë, sportista tonë, futbolista tonë, këngëtare tonë, për shembull atë që ka bërë Rita Ora me flamurin nuk e ka bërë ndoshta as qeveria, as ministria jashtme sa e ka popularizuar flamurin. Kështu që jemi krenar me flamurin ton, me shtetin ton dhe besoj që të gjithë duhet po më vjen shumë mirë që sot edhe ata që fillimisht ndoshta e kanë mohu, po janë krenar me flamurin, me kushtetutën dhe me shtetin dhe kjo është një arritur e madhe. Në është momenti kur janë kryer procedurat, ka qenë një dhurë, apo të njësia protokollit, por është me rëndësi që shteti i ri e ka fituar flamurin në ditën e lindjes. Dhe është prezentu në arenë ndërkombëtare me gjitha simbolet shtetërore që duhet i ketë një shtet. Ndryshe nga ajo ditë që e habit, sot si e ndjen flamurin e Kosovës? Unë jam jashtëzakonisht krenar me flamurin, unë për nga orientimi politik jam një njeri që investon shumë në shtetin e Kosovës, natyrisht unë e du bashkimin kombëtar. Po, para bashkimit kombëtar, ky shtet duhet të forcohet, duhet të jetë i fort, i fuqishëm, duhet të adum këtë shtet, dhe kur ky shtet është i kryer, procesi integrimeve kombëtare është i pandalshëm. Mendoj bashkimin kombëtar si një konfederat, ose federat e ardhshme, e cila do të jetë një rrugë edhe për integrime evropiane. Do të thotë është një diçka që ne duhet të mburimi, jo vetëm me flamurin, por edhe me himnin dhe me identitetin ton, identitetin shtetëror dhe identitetin kushtetues që kemi ndërtu. Pra një shtet liberal, një shoqëri shumë etnike, një shoqëri e bazuar në diversitet, në respekt, një shoqëri që respekton pakicat, është një shoqëri e respektuar në krejt botën, por natyrisht gjithçka e ka kufirin, do më thonë po respekt për pakica, por asesi të lejohet që një pakicë, para është pakica serbe, të bëjë një subverzion të shtetit dhe të bëhet një instrument i destabilizimit apo i rënimit të shtetësisë e Kosovës. E thate edhe ju që e keni bërë së fundmi një libër, Gjenocidi i Serbisë të Kosovë, nga ato që kam lexuar është libri më dinjitoz që e pretendon këtë çështje. Mirë po e dim historinë që është thënë se do të akuzohet Serbia për gjenocid, mirë po nuk është bërë kur, për arsye politike, sepse ne nuk mund të angrisim vetë këtë çështje si Kosovë akoma. A mos jemi pak vonë, profesor, në këtë aspekt? Ndoshta shteti është dashur shumë më herët merret me këtë punë, dhe jo të vijë koha që vetëm ju ta bëni këtë. Po, ky është libri imi i fundit, para 2 muajve ka dalë, është libri 37,
por libri mai rëndësishëm dhe mai vështirë për ta shkruar, sepse ka mbi 600 faqe, ka rreth 1000 fusnota. Dhe qëllimi im ka qenë, ky nuk është libri i fundit, sepse unë do të vazhdoj të punoj, por qëllimi im ka qenë që përmes këtij libri, që nuk është krejt nga fusha ime profesionale, si profesor i drejtës kushtetuese, të bëj një studim juridik, që me fakte juridike, para bashkisë ndërkombëtare, të argumentoj se ajo që ka ndodhur 98-99 është gjenocid klasik. Dhe i plotëson kriteret tërkomtare për të quajtur gjenocid. Sepse na po shohim çka po ndodh në Ukrainë. Fakt, gjërat e tilla kanë ndodhur edhe në Kosovë. Madje edhe më të tmerrshme, sepse kemi 1400 fëmijë të vrarë. Gjenocidi nuk matet në aspektin tërkomtar me numrin e vrarëve, por me atë se a ka ekzistuar një plan shtetëror i shfarosjes masive të një kombi në baza etnike. Pra qëllimi. Qëllimi special. A ka ekzistuar një qëllim special? Dhe ai qëllim ka ekzistuar, sepse ajo çfarë ka ndodhur pas Rambujes, përmes operacionit Patkoj, ka qenë qëllimi i Serbisë që të shfarosë biologjikisht shqiptarët. Të vret sa të mundësh, të deportoj, të shkatroj pasurinë, të ndroj strukturën etnike me qëllim të zhbërjes së kompaktësisë kombëtare. Dhe ky është një gjenocid. Natyrisht na jemi vonu pak, sepse proceset e shtëndërtimit pak edhe na kanë shpërqendruar vëmendjen, sepse me njerë mas luftës qëlimi kryesor ka qenë si marë dherë të pavarësia, edhe ai ka qenë angazhim. Por, mendoj se e mira e gjithë këti procesi se krimet e gjenocid asë njerë nuk parashkruen, asë njerë nuk vjetërsohen. Nuk bënd vjetra. Nuk vjetërsohen. Derin 2014 dhe po donim na me vopadi nuk në lente unë miku dhe u leksi, sepse ishte kompetencë. Tash po më vjen mirë si kjo qeveri që është tani po diskutojnë për ditë për gjenocidin. Vetëm sot kam dëgjuar për kryeministit, për presidentes, për kryetarit parlamentit fjalën gjenocid. Dhe kjo është mirë. Ditën e çlirimit ata po e përmenin gjenocidin serb. Edhe ata kanë paralajmëruar se do të bëjnë një padi. Unë kam bë. Mjafton padi, a do të mund ta fitoni? Unë kam bë 45 faqe një kapitull procesi padis Kosovës për gjenocid. Dhe kam qenë shumë konstruktiv dhe i sinqert. Pa dijen, po, duhet me bash detyre pa kryme, por duhet kem shumë të kujdesim që me ba për me fitu rastin, jo veç me dërzu një pa dije me hup rastin, sepse mund në kthejet bumerang. Jemi vonu, por më mirë është pregaditemi mirë, të angazhojmë kompani të fuqishme amerikane, avokat specializuar për gjenocid, të konsultojmë edhe me partnerët me cilën kemi ndërtu shtetit, që pa dijen, kur të ushtrojmë, kemi sigur që do të fitojmë. Sepse në qofë se na hupim rasën, rësull, që farë bëjmë? Serbia amnestohet, që fajsohet nga gjenocid. Në me thonë, para se të vendosim për të paditur, duhet të matemi mirë. Duhet shumë kujtet shumë. Për momentin edhe po dojmë, nuk mund të abëjmë, sepse si jemi antare o këbës. Janë edhe dy mundësi tjera legale që jënë fragile. Që të abëjmë një shtetë tjetër. Shtetë tjetër ose të hymë automatikisht e konventa në bastra shikimisi se kontratave të ishë Jugoslavisë. Në me thonë, po është që ne të jemi të pregadit, kemi një konsensus kombëtar, nacional, akademik, këtu në radhë parë akademiket e kanë rolin, profesorët, studiusht e kanë që të angazhojnë dhe të ndërtojnë një padi, të dokumentojnë, të faktojnë me prova, sidomos me prova ndërkombëtare që rastit të fitohen. Në vlerësimin tuaj, do të mund të fitonim këtë padi? Unë jam i sigurt se do të mund të fitonim, po që se jemi mirë të organizuar. Do të mund të fitonim sepse janë gjitha provat, janë 5 kritere për gjenocid. Kërkohet vetëm njeri për ty në të plotësohet. Nga 5 kriterit të ne, 3 kriterit janë 100% plotësume, dhe 2 kriterit janë relativisht plotësume, por në aspektin ndërkombëtar nuk kërkohen që gjitha të plotësohen. Për shembë, tash po bëhet akt akuza ndaj Vladimir Putinit, i është bëhë me dije se po i pregaditit akt akuza për krimet në Ukrajin, dhe aj po akuzohet më shumëti për transferin e thmive të vegjel, nga Ukraina në Rusi, që ka bëhaj rrëth 30.000 smi nga regionet e okupuara, i ka marë, i ka transferu, smi të veqel, i ka ndapi familjeve, i ka fut në kampe dhe ata pi pregadit për terrorist arshëm. Do më thonë, mjam rru identitetin, do më thonë vetëm ky kriter, kurse të ne, kriteret tjera janë absolutisht të plëcuara dhe provat jonë mirë, po kërkon kujdes. Kërkon kujdes, sepse kam dëgjuar edhe deklaratën e presidentit Vučić, ku në një intervist thotë çfarë po presin shqiptarë, pse s'po e dorëzojnë padinë për gjenocid, sepse ai e din se
dorëzimi i shpejt do të mundet për shkaqe procedurale të humbur. Serbët e kanë bërë një gabim historik te GND-ja. Te GND-ja kur e hupën rastin e GND-s dhe e quajnë atë mallkim. Mallkim që ja kanë bërë vetes, sepse kanë angazhuar juristë të cilët kanë bërë një pyetje fatale për Serbinë. Ata s'kanë bërë pyetje nëse Kosova mund të jetë shtet në bazë drejtës ndërkombëtare. Mund të ai plotson kushtet në bazë konventës së Montevideos të shtet, por kanë bërë një pyetje pa lidhje nëse deklarata e pavarësisë e institucioneve të përkohshme të veçeverisjes bie ndesh me të drejtën ndërkombëtare. GND-ja ka eksploruar komplet terrenin ndërkombëtar dhe ka thënë se deklarata e pavarësisë është një akt i shprehjes së vullnetit politik dhe asnjë akt në drejtën ndërkombëtare nuk ja ndalon një kombi që shprej vullnetin politik për pavarësi dhe ja ka hubut. Ata e mallkojnë, ata akoma sot e kanë maks, e kanë maks momentin kur e kanë qu qeshen tonë në GND. Sepse ju ka këthy bumerang me atë pyetjen e gabuar që kanë bërë juristët e tyne dhe e kanë hub rasin, fatë ke qeshe thanë edhe panelistët më herët se i dëgjova, nuk e kemi shruzu atë fitore juridike për ta hek çdo dilem të shtetit dhe që ta antarësojmë Kosovën plotësisht në Kombet e Bashkuara. Profesor, faleminderit shumë që jeni këtu për të shpjeguar këto gjëra. I kam disa pyetje në fund sepse minutat na ikën shumë shpejt dhe kur fton profesor në emision i kanë llafet e gjata, kështu që nuk ka nevojë për shumë pyetje. Jeni angazhuar për momentin në PDK? Jo, në për momentin ka 5 vite që unë kam bërë një... Në qofë se do të vinte një ftesë me rekomandim të dy miqve tu, Thaçi dhe pas, Veseli, të bësh kryetar, do të pranoje? Tani po du me spjegue, unë kam qenë për më shumë se 20 vite në kryetar, dyherë ministër, 6 herë deputet, dhe kjo është mjaftë, por momentin kur miqët e me nuk janë më në PDK, janë e burgë, ne kemi lëshuru gjeneratave të reja. Unë kam pas ofertë e që në dheqen e ngushtë për dëkës. Por është mirë për një profesor, sidomos një intelektual, që të di se kur duhet të dalë nga politika, kur quhet i realizum, kur quhet ndoshta edhe i konsumum. Jo, mos ma lidh këta me moshën, profesor, se Trumpi, Bideni, Sali Berisha, e të tjerët edhe ma djetët. Mendoj se politika nuk... Një ofertë direkte për kryetar, do të pranoje? Jo, absolutisht jo. As, ndoshta të ka thonë edhe profesor Kuqi, të dytë kemi pas oferta, por tash kemi një gjënatë të re, gjithë këta udhëhecit të ri janë student ton të shkencave politike. Kryetari aktual është produkt i drejt për drejt i Partisë Demokratike të Kosovës dhe ne, edhe pse nuk kemi në asë një pozitë, ne luim rolin, unë e udhëheqi një organ që është organ këshildhënës, është një loj si senati dhe ko pas ku i japë këshila, do më tonë jo vetëm këshila, po ka njerë dhe kritika konstruktive se si duhet partia të jetë më mirë, më aktive dhe të kthehet atu ku e ka venin në skenën politike. Përsa i takon arsimit, qëfar do të duhet të bëhe një gjë urgentisht tani, që duhet të bëhe Ministria e Arsimit, ose kjo qeveri? Sepse sigurisht këto e për cilëni. Mendoj se një Ministri e Arsimit nuk është i mjaftushëm për të regulu gjendën në arsim, që ose nuk e mështetë të komplet qeveria. Duhet kryu Ministri me shpalë prioritet. Ministrin aktuale e kam pas studente, ajo po mundohet, por mendoj se reforma në arsim, është detyr e një qeveri, e një kryeministri, a i duhet të marrë atë për 4 vjetë si prioritet nëmër 1. Të lëtë gjitha prioritet anash dhe të rikthej arsimin ato ku duhet. Naturisht nuk ka mundësi shpejt të bën reformat, po ishë një gati për zdo vjetë po për sëritë në zonat njëta, por njëm i sigur se një, sidomos të arsimi lartë, ku njëm i specializuar për arsimin e lartë, unë mendoj se ka ardhë kua që të kemi një konkurencë të lirë të sektorit publik dhe sektorit privat, hapet mundësia që edhe kolegjet private, si që është kolegji AAB, një kolegjë presjoq, pa dhe kolegjet tjera, të jenë plotësisht të barabartë me 3 nivellet e studimeve, me 3 nivellet të matën, në mënyrë që të parandalojmë studentet tonë që të shkojnë në universitete jo dinitoze, të marrën doktorata, të marrën tezat e masterit, kur ne kemi mundësi dhe kapacitetet e tila. Pra, një konkurencë lojale, një përstatje nevojave të tregut të punës, një koncentrim kryesisht të cilësia, do të mund të ndihmon të arsimin e lartë, por edhe komplet sistemin arsimor në Kosovë. Profesor, faleminderit shumë që ishe sot në Libero. Faleminderit shumë.
Naci që pataktu, ju uroj shumë suksese dhe pun akoma edhe shumë vite në arsim, sepse mund të gjenden mënyra ligjore që të vazhdohet kontributi profesorëve. Faleminderit shumë Leo, shpreh shumë respekt për emisionin tuaj. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shikoj nderuar këtu e përmbyllim këtë emision për sonte, do të qemi bashkë të premtën, deri të premtën ju uroj një javë të mbarë.